Kulaçe dhe kërbaçe do thotë që t'i japi dhe kulaçe dhe kur sillesh keq do të godasë me kërbaç. Po këtu në kërbaçe në fakt nuk e ekziston. Dhe publikët e Amerikës kanë pesh. Po kanë pesh, por nuk kanë pasoja konkrete në veprime. Po me çfarë duhet të bëjmë me këtë? Thotë ndalon atë ditë të bjer. Amerika mund të ndalojë armatimet, Amerika mund të bëjë presion më të madh ndërgimit të ndihmave humanitare. Dhe për fat keq nuk e kemi testuar akoma që nëse ndalohet pra vala e furnizimit izraelit, a do pranoj pala tjetër apo jo të ulet në tryezën e bisedimeve. Kjo nuk është testuar, nuk ka një vullnet për ta testuar këtë. Ndërkohë që deklaratat janë për një ishin kur ishim shumë pranë paqes midis Hamasit edhe Izraelit për një armë pushim, një paqe përkohshme, pra një modus vivendi ad interim, pati një valë sulmesh të frikshme të shërbimit izraelite të inteligjencës që goditën Hezbollahun me ato çimka të famshme që shkaktuan dhe mira plagosur dhe viktima civile mes të qyteteve, shkollave, spitaleve. Dhe ndodhi dhe vrasja e liderit të Hamasit në Iran dhe pastaj vrasja e liderit të Hezbollahut në Liban. E gjithë kjo në mes në një luftë të shmë që nuk është midis Izraelit dhe fqinjve të tyre, por është një luftë rajonale dhe që rrezikon të shkojë dhe më gjërë. Tani le të ngrem pyetjen, nëse ti ke kundërshtar vetëm 1-2 fqinj, hajde, 3 fqinj, e kuptojmë që mund të janë vetë fqinjët problemi, se mund të janë terrorist, mund kanë synojnë zhduken ekzistencës tënde, por nëse ke armin që të gjithë rajonin nga cilit i rrethohesh, mbase mund të jesh, duhet të fillojmë të mendojmë që mbase mund të jesh vetë problemi. Por çfarë bën ti për ta rregulluar këtë? Ti nuk bën asgjë, ti thjesht përgjigjesh vetëm me më shumë dhunë, me më shumë forcë, me gjuhën e urrejtjes. Nuk e di nëse i keni ndjekur deklaratat e gjithë kabinetit të qeverisë izraelite. Janë deklarata naziste. Pra, për të vrarë, për të shparrosur, për të zhdukur njerëz, për të eliminuar çdo që del kundra, apo për të friksuar çdo që ata janë pranë psikologjinë e luftës dhe nuk mund dhe ato e kanë mbajtur atë pushtet me gjuhën e frikës, me gjuhën e urrejtjes ndaj tjetrit, ndaj atij që është ndryshe dhe me mitin dhe narrativën që ta të ligë dhe terrorist pra duan të zhdukin të gjithë izraelitët. Që unë mendoj se është një narracion që i shkon për shtat atyre që duan të qeverisin mbi këtë politikë. Pra ekstremistëve të djathtë apo dhe deri diku nazist për mënyrën se si po vrasin civile, po genocidojnë popull të pambrojtur. Kthehem pak te përplasja e madhe, Iran, Izrael. Kishin nisur hetimin në Shtetet Bashkuara të Amerikës për publikimin e një plani që Izraeli kishte për të goditur Iranin. Çfarë ndodh nëse këto dyja shkonin përplasje? Kjo është frika. Se, okay, nëse diçka tjetër mund preki të pafajshmit, nëse përplasje Izraeli me Iranin ndryshon komplet gjëja. Unë mendoj që Shtetet Bashkuara nuk ka nevojë të bëjnë hetime fare nëse duan i thonë Izraelit ose imponojnë që Izraeli mos ta sulmojë, duke qenë se janë aleati më i madh dhe janë furnizuesi kryesor me armatime, me 69% të armatime furnizojnë Shtetet Bashkuara. 30% që tjetër është nga Gjermania, e cila si duket ka atë kompleksin e Holokaustit apo të famkeq, dhe